Je i detyruar të bësh një udhëtim. Për para nisjes ke 24 monedha floriri. I hargjon ato si të duash, por e di që të paktën një monedhë të duhet për biletën e avionit, të trenit, apo mjetit që do udhëtosh, si pas mundësis në këtë rrugë të largët dhe të mudimshme. Mendoj pak se çfarë çmendurie do të ishte të shpenzoje të gjitha monedhat për qef dhe kot më kot, dhe të mos blije asgjë të dobishme që do të duhet në destinacionin e ri, I cili do të jetë edhe vend qëndrimi yt nga mbërritja e tutje. A nuk gjen absurde? Njeriu I arsyeshëm nuk e bën këtë, apo jo? Por ja që ka shumë që bie në këtë absurditet. Madje të gjithëve egoja na shtyn fort drejt kësaj gjendje. Pikërisht Zoti I Madh na ka falur 24 orë në ditë si 24 monedha të harta me qëllim që ta jetojmë këtë botë, por edhe të përgatitemi për botën e përtejme, ku do të qëndrojmë përgjithmonë. Bileta këtu simbolizon namazin, që është detyrë nga Zoti për njeriu, dhe një orë nga 24 orë që na janë dhënë do të mjaftonte për t'i falur të 5 vaktet. Ndërsa udhëtimi është gjithçka ne përballemi pas vdekjes. Nga jeta e varrit në sheshin e ringjalljes, llogaridhënia, peshimi I veprave, sirati deri te xheneti apo xhehenemi. Zoti na ruaj nga ky I fundit. Mendo pak se çgabimet çhumbje e madhe është që të paktën një nga 24 orë durat nga Zoti të mos ja kushtojmë namazit që është përfaqësuesi kryesor I adhurimit, falënderimit dhe mirënjohjes ndaj mirësive pafund të Zotit. Kur vet namazi po fillove ta kuptosh dhe ta ndjesh sado pak, jo vështirësi, por përkundrazi, është një qetësim për mendjen, për zemrën dhe për shpirtin, madje edhe në këtë botë.